Politikë, urdhër politikë, që të gjitha urdhër politikë, çdo gjë urdhër politikë, aja kuptor, kanë paraqit 4 diligenca, ato rezultate e timesh, dhe së figuron e emrim në asë njëri për i tyre. Sepse së... Jo, plotësisht, ata që mështesin, një pjesë mështesin në parim drejtsin dhe pavarësin e saj, të tjerë janë përgjegjës për këtë dramë të madhe dhe të korruptuar dhe mbulojnë korrupsionin e tyre, mbrojnë korrupsionin e tyre. Sepse? Sepse? Është një libër faktesh që dëshmon se në këtë proces ka patur afera madhore korrupsioni. Por, ne jemi këtu pikrisht për të mbrojtur një të vërtet, sa do e vështirë, por të garantoj që ajo është e pamposhtur, e pathyeshme dhe do të dalë. Do të dalë, sepse bota po e shef, ku është dosja e incineratorve, ku është dosja e sterilizatorve, ku është dosja e Covidit, ku është dosja e Amand Josifit, ku është dosja e Olsi Rams, ku është dosja e Erion Belis. Pra, prej tyre, ka që justifikohet, erda këtë, por ka të tjerë që nuk i pranojnë. Nuk da marim komitet në komendarë këshumë. Dhe në këto moment,